Përshëndetje, njerëz të mirë. Sot rikthehemi atje ku unë vuajta vetëm për fajin e këtij djalit. Jo, për faj të atij tjetrit që është murë, se me qëra fjala e kanë kap mallkimet e këtij atë ditë. Sigurisht. Më vjen keq. E, plak, më kanë lënë vetëm të vuaj këtu të bam ball. Është e Dhe frikshme. çfarë do më bësh sot mua që të Tani, vuaj? Ideja ishte që unë të bëja të dy të vuanin, njëri nuk na erdhi, u smur, po ky nuk do shpëtoj, sepse sot unë mora Rean. Rean mund ta mbani mend nga degustimi. I birrave artizanale, Po. që të nisësh rrugtimin tënd të birrave, Po që të nisësh rrugtimin tënd aziatik, të bao bao, përveç se mund të hash dhe të pish gjëra të mira, po dhe mund të vuash njëkohësisht, unë gjeta një metodë B, se si ky të vuaj vetëm, dhe unë do e shoh këtë duke qeshur. Po mirë, ka i gjë. Bao mban dhe gjëra ndryshe nga thjesht të vuaj. Mund bëjmë dhe rej gjëra normale, ushqime normale. Jo. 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 Ku? E në tre që do vim do provojmë oktapod. Po, Lëng oktapod jo provoj ky. Po, do provojmë lëng oktapodën me patatina kaprolli. Tani, do të provosh këto algat në formë patatinash, që aty kur të shikoj unë këtë, dhe do i bëj turit kaq, kam tre, jo një, as dy, po kam tre, Sour. Sour, që janë extra sour, janë shumë sour. Dhe i provoj Matiasi, dhe unë do shoh Matiasin se si do shtrëndorohet. Një djali më përpara i provoj. Dhe i provoj, po tani mund duket që i kanë unfair, e di që thash çfarë që të vuajnë, po kur eshtja bën të vetë, kështu që ndaj provoj bashkë me Rean, pa do kalojmë një eksperiencë të lutem, kështu që Si se fush futbolli kjo. Wow. Qa? Ja, ky do të vetë. Ishte pjesë e stadionit ton. Kanë dallim apo? Po. Po. Okej. Prit. Në Gëzuar. Na bëjmë gëzuar, që më vjen keq. Tani provoje dhe më thuaj çfarë mendon. E fat? Hë. Do të provosh? A. Pëlqen? E, B, C. Ore, që boni? Shiko, unë personalisht, kur e kam ngrënë këto për herë të parë, nuk më kanë pëlqyer. Nuk po them që janë më të preferuarat e E mia. ke provu më përpara ti mi? A, këtë gjën këtu jo, po këtë gjën Këtë gjën kështu? pa erzat e kam provuar. Shija parë kur e prek gjuhën është mirë, se është e ëmbël fillimisht, vjen Al. kështu. Aha. Pastaj barishte o vlla. Ah, Jo, do e marrësh të gjithën. Kështu është sfida. Kështu kanë thënë të moçmit. Të pëlqen? Do tjera. A do tjera? Ua. Ua. Ua, qa shije. Ua, qa ere. Është era det. Literalisht është era deti Adriatik. E vjen era peshk. Kam të çudi, domethënë se është algë. Plak, i sekond, i sekondë. E ke provu me vërtet kështu thot? Po. Je mirë të mi. Jam shumë mirë. Unë provova, po. Unë më shijon më shumë kur e bëj e përdor te noodlesat ose te me pilaf, me oriz. Është shumë e lezetshme, më asë më pëlqen shumë. Kjo është interesante, mund ta ha një herë kaq kohë. Dhe më pëlqejnë këta erzat. Më Që pëlqen jo, nuk ishte edhe aq e keq, më thënë drejtën mu më pëlqeu. Në çik si peshk, ai mendoj që s'është mirë djali, se gjiri lalzit. Merr ato algat që dalin sipër, leshterikët? E, plak. Jo, ha. Jo, dysha nga Dhe për një që është me 40. Nuk justifikohet. Po e provove këtë bi temperatura. Lera aty. Vjen era shumë peshk, pra nëse si e fan si peshkut. Mos e provo. Po është interesante. Po ti Pse jo, kujton, domethënë, ta ti kujton provosh se një herë. thirrja për këtë algën? Po për çfarë më thirret ti mu? Rea se ka pikën e ides. Sa ka dalë nga puna. Ne më të lef. Po. Tani Rea. Këto të treja. Këto të treja. Këto të treja, siç ju e patë më përpara, janë në Karamele sour me shije të ndryshme. Okej. Pra ke me limon, me Coca-Cola dhe me beronic. Okej. Do provosh një nga këto. Sigurisht çdo gjë Ja që nëse është do aziatike është e paketuar brenda paketimit. Shko se janë pesë politikanë të sjellin këtu. Ti janë shumë super të mirë, janë falas, hajde provoj. Do i provosh vet? Unë do të shoh. Tashi. Është kjo kokra vogël. Në do provosh të treja, po do të provosh me rrajt, se nuk shpëton ti. Okej, kam respekt, zgjidhe. Tani, qa di bëj që s'është e mirë, do vuash ti. Po, kjo supozohet e super sour. Duaj. Gëzuar. Hama? Të pëlqen, a? Më mirë kjo apo e pikantja? Apo ai Mickey Mouse që i bikit. S'ke baba. Okej. Mu më pëlqen. Është e thjeshtë. Po është e mirë. Dhe vjen me vërtet dhe si e omël. A di se pëlqen? E kam nivelin e të hidhurës, të të pëlqen. I shkret karamele. Më mirë se aq e ka vetëm fillim ato, nuk është se është. A di qa bo mirë? Tash u stabilizu. Na falë se është. Tash u stabilizu. E mirë? Kur flet në karamele, ti ikën ajo gjë është shumë e mirë, po në fillim ishte. Po në fillim brezë mirë. Shko. Si karamele. Bashkë me Po? realisht jap notën 8. Po, Algës? Minus 1. Ladies first, apo? Jo se vazhdimi është shumë i keq. Kur ta merrni kët, ka shënë direkt. Është. Një si valla. Si dhe ava. Dalim atë. Po ta thuja do kishe bo vëmi Florire apo Ari? Pa vënë fare. As Flori, as Ar. Futet Fesniku këni, nxejmë bajamet. Iku kjo. Hajde. Iku dhe kjo. E, po të duket e mirë të provosh dy, ta dish. Për i e. Ua, disi janë bo këto. Sfida, se kim të më utall. Po, të moshë. Jo, mos më gjuj se më ke çu në palestër me Po, se ky djali sa ka fillu palestrën edhe është i përgatitur Ja. për çdo gjë. Të shmeshi se e para. Për zotin është më i, mos më shiva ashtu. Des, po des. Alo, e? Nuk është në e hidhur. Famsa. Kjo është si çdo karamele e mundshme me shije kole. Nuk është se them Kush wow. është, kush ishte më mirë? Kjo me kole Ajo. apo e me rrush? Ajo me rrush. Po kjo? Se si isha më rrush me çfarë ishe? Po- Nëse ishe më mirë. Kjo e. O, bau bau. Me rrush është apo me boronic? Me boronic. Thash? Që s'më bënte sens. Jet, ba ishe më mirë si karamele, kurse kjo ishte çik si vidër si më sour, nuk e di pse. Nuk është në hidhur se e para. Ama, gjathu ke. Mua më pëlqen, ose kam mund Ishte tolerancë. 54%. Mbase kam mund tolerancë më shumë se ty. Se... No! Se... Oh, oh, boa. Shake, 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 Simona, shake your body like... Ta që të bëj pyetje, më mirë provosh një kuti jo, po përvesh këto apo atë tre herë spicy që... E çfarë do bëj ky? Do marrësh një nga secila do i fus gjithash. Ti bëj unë. No, no, no. Ti, po, ti po sigurisht, mu, jo, me, jo. Këto të katërt ai ka mund, këto ke ti, ja, që da shihni. Do provoj katër nga këto me limon. Po pse më zemër, pse e torturon veten kur bëre shumë nga një cap? Kam qef të vuaj. Mirë vuash për te. Është karamele shumë e mirë si atë, e ke parasysh ato që marrin për makinën ndonjëherë? Po. Atë shije ka kur bëhet si karamele, po shumë e mirë. Aha. Këta i vjen notën 7. Kolës i vjen notën 7 se janë bazike, kurse tjetra 8 edhe në gomar 9, Sigurisht. se ishte goxha e mirë si karamele. Pastaj për sour vlla, nga 1.5, se dita them nga 1.10, mund të jetë 2 e gjys 3 secila. Kjo me limon ishte më shumë, me limon. Tash do bëjmë këtë tjetrën. Tash do bëjmë një gjë, do i haj të treja për i herë. Të besojmë. Dhe do të bind. Për transparencë, ka sferat e dragoit. Dhe Bravo. Kur ti hash, imagjino çfarë do bënin ata të tre, hep budalla. Ua, ju futën noftat mrena. Oh. Herë se dolëm temë aty. Më dhëmi. Ua! Jo, jo. Tortur. Oh! He. Se njëra... Marrja është shumë e ëmbël, ose te ba është shumë e hidhët. Mm. Po dhe në po. Ja, u djersit, zonë ka fillu me djers. Si e? Mm. Nuk ke parasysh ta jo. Është e i djallit tënd çdo im. Po e kam parasysh. E rëmë limoni. Ha se besoj i iku tash, a është ishte. Iku. Ta provojmë? Po. Gëzuar. Faleminderit. Mua më pëlqeu shumë. Më vjen shumë keq që ti je kështu. Jo. Të treja bashkë ishin super të mira. Po shije Ka po. një problem. Që je ti. Po unë jam gjithmonë problemi. Po. Buldaku ishte shumë i vështirë se kjo plak, po kjo ishte më e lezetshme. Po atë plakë sot e buldaku gjysë platë ke hongër. Unë që unë e plakë të edhe vetëm. Edhe vetëm. Që, shiko, se ju më shihni vetëm nga kamerat. Ideja është që mbrapa s'kisha as kënd. Këta ishin dy veta dhe kishin katër veta mbrapa kamerave. Sido që të jetë. Pastaj se faleminderit kjo me me- përcjell. Tani, kjo me bojanis më pëlqeu më shumë nga tre, se kishte shije më të lezetshme. Kjo me cola është siç e tha dhe Matiasi që bësh si karamele me Coca-Cola. Kjo me limon më përgjithësisht është se më pëlqejnë karamelet me limon, por që Më pëlqeu shumë këto me limon. Pra, unë kësaj mund t'i jepsha notën 8 si karamele, kësaj 6.5, kurse kësaj 6. Thjesht se është se më pëlqejnë karamelet me limon përgjithësi. Për shijet e mia kjo ishte 10. Më fal. Arash, Nuk arash. punoj me këta njerëz. Do më përcjellësh tash? Po ishte shumë, po për album, çfarë note do japësh? 5. Më pëlqen që bjem dakord në njëjtin mendim. Rea, shumë faleminderit që erdhët në këtë shije pa filtra këtu te Baba përsëri. Mund ma lëshosh dorën se Më fal. se s'do shihemi më kurrë, se në një zonë jetojmë. Në Tiranë jetojmë. Patjetër. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve që na pat neve duke shtrëmbuar fytyrat. Na vjen shumë keq që kjo seri ishte pak më ndryshe, se nuk e kishim djalin në Po, nuk ishte emisionit. djali. Edhe unë isha Se për ishte super. pak smur, do të thënë duke dhënë sa më shumë like ne mund ta shërojmë atë, hajde rrejk, Po, me like, Nëse bëni sa më shumë share, Ai do shërohet. Do shërohet, do nuk e di, po rritë, po i herë, po i bë subscribe. Ua, di se do ço. Shërohet mo. Do them, Por njëkohësisht shumë faleminderit dhe s'ka problem. Reas që ishte pjesë e emisionit, shumë faleminderit ty që erdhe na vujte. Domethënë na bëre me vujt këtu. Sigurisht to. Edhe like, share, subscribe, Në kanalin e YouTube-it më bën në hub. edhe na i follow në Instagram, se s'është. Po, te më bën në hub nga unë Marko Meraj dhe ky Matias Matias Bogdan Indini që është çakmaku më, na ik më pafshëm.